Κάνω μυρωπαύση. Μάμη, μυρωπαύση. Είμαι σίγουρα. Γιαγιό, το θέλω σπέτ. Edhe pa qendër shmitar okular, sidomos kushka ne ka jetuar sundimin nazifashist, nga lajmet që vinë mund të krijojnë një tablo të plotë të ngjarjeve çekoslovake. Desant me bereta blu. Këtë radhë nuk janë nazist gjerman, as amerikan, as kaska blu, por sovjetik, çizme me kadenca të rënda në rrugët e shtruara me gur të vjetër. Ina leksioni 35 të mungojnë. E di, ato po kërkoj. Tanke, autoblinda, makina misterioze që bëjnë arrestime. Skena të tilla ja, të shumta gjitha. Sundojnë në dramën e qyteteve dhe fshatrave të Çekoslovakisë së pushtuar. Kujdes te këta. Në spital, urgjente, lutem. Në spitalet e Pragës janë shtruar mjaft qytetarë të plagosur nga i vaduesit të tyre. Në faqe të qera sa futu ama slime. Ua, jo, i në do t'i kisa vajti vëmë. Ua, i kam i rupashë. Falenderit. Në shumë rase mi disë demonstrusve dhe ushtarve të njësiteve të pushtimit, ka patur konflikte. Të rinjë sulmojnë tanket sovjetik për të vendosur mbi to flamurin Çekoslovak. Nuk i ka ndodhur asë njëherë. E mira, unë nuk isha asë vajzë në shtëpi. Shqyrë që mundodhë kjo komëshie. Dhe u detyruar me solon këtu, doktor. Koka i di je shfurë. Pinde asë pinde ujë. Temperatura 39, doktor. Mirë, ju mund të shkoni, kurse ju që ndroni. Mirë. Falim dëri shumë, mirë. Miru pafshim. Tensioni normal, 11. Emrin, si keni emrin? Oh, Margarita Begolli e quajnë, është invalid e luft. Rrethin, iqe, iqman! Ku është rrethin? Njëherë nuk i ka ndodhur si sot. Qështë e vërteta, doktor, ajo është e smur, ka umbër kujtesën. E kuron profesor Jobani në shtëpi. Pas njëherë nuk ka patur kriza.
pjesë në mëme? Nuk u dimë, shtë të themë. Pyte doktorin, që thë doktorin. I bëm një qëtësuës. Êshtë alla ime. Ullën. Si i kene, mëme? Gënda Begolle. Ju lutëm të regoni me ullësi për historikun e smundis. Ajo nuk u kthye nga kampi për qëndrimit. Ka thënë se vdiq si shumë të tjera. Kështu hyri në radhët e dëshmorëve. Para 2 vjetësh, thirrën baban në ministrinë e jashtme. Atë ditë nuk e harroj kur. I thënë se halla ishte gjallë. Ditë në njëte të dinim dhe ta prisim në aeroport. Baban se që më ndonë dhe ditë qka, por unë e lidhja me smungje në titës e mërës. Babi, nuk të thanë ministri ku ka qenë halla gjithë të vita? Një shtetë të huaj. Ku? Nuk e di. E që rëndësika. Po mirë, qëfar ka bërë atje? Ate kanë shpalur dëshmore. Pas ajo shkolla që manë emrin e saj Margarita Begolli. Ty të kanë ftuar disa herë për të folur për të. Po. Mami, mami, o mami! Nuk është e. Kemi nga të ruar ditën. Do shta vjen nesër, a pas nesër. A ka njëri që përret Margarita Begollin? E shoqërova unë Margarita. Po ju përret. Rita! Njëzete pesë vjetë, motër. Njëzete pesë vjetë, Rito. O, motëra ime. Nuk po mje, jam më të dhamë, Jani. Nuk më banë mëndë. Ka shumë pas kam të rëshuar. Kjo është vajza ime, Genda. Kemi dalë kjetë presim. Mirë se erdhe, Hal. Të kemi pritur kaq vjetë. Jam Besa. Genta, Besa jote. Rita. Motër, duket fare e papërsushme. Halla është e lodhur, baba, nuk e shikon. Sigurisht, e lodhur je. Hajde, motër. 25 vjetë, si mos lodhësh. Shoqja rrota liqe.
Falemderit, s'haj. Babajin nuk dinte se ç'fliste. Halla ishte si empir. Bilendin të bezdin nga përqafimet e vëllotet e babajt. Po ku ke qenë ka qiko, Rita? Ne t'kemi qarë me zakon. Ne na vdikë me pengu për ty. Të kishim gjithmonë në sy, ashtu si shke qenë e dashur e dhimësur. Nuk të arroja ditë kur dole partizane. Unë që ishte vërtet atë folja rëndë. Kurse ti... A ke vojtur me motër. Të sigurisht në 10 uj. 25 vjetë. Fol një fjallë. Mirë se erdhe, omat. Kjo është vajza ime. Genta. Vajza? Vajza. Genta. Genta. Kurse kjo? Gruaja. Teft. Gruaja. Teft. Trego, ku ke qenë 25 vjetë? Që ke bërë? Qëfar ke, Margarita? Koka. Baba. Halla është të lodhur. Lera taj. Këtë drejtë, bje. Unë një copë rrugë bërë me makinën buqasin veshte, jo ma të thosh me rëpëtan. Fillon e dhe jasë. Mirë se na erdhe. Mirë se. Doftë mirë. Halë, kush është kjo? E njek? E njek? Nuk është atë. E kuptoj. Ajo është. Po nuk është. Ajo është. Po nuk është, ajo nuk një vetën. Po unë një sytë u e mi. Ajo është e lodhë. 25 vjetë po parë. Nuk na u dërua, Mjall. Shikur kjo erdi shëndosh, e dini të humbur. Tham të takojme të shkëmbejmë dy fjallë me të. Faleminderit shumë, po. Jo është lodhur edhe ushtri për ne. Mirë, natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Mirë arqë. Si ke emrin? Nuk e di. Si nuk e di? Nuk di emrin tënd? Po mirë si të thrisnin.
Mira. Kushtë akavën këtë numër? Nuk e di. Po çfarë po bën? Po. Babi. O babi zgjoj. Çesht. Ajo. Ajo është ngritur. Po la ndyshëmet. Fjetur. Nuk më fliet. Po tani ishme zinac. Por gjithë trupa që qarkullon rreth diellit. Po. Rrjedhimet e nxjerra nga Newtoni, deni jo vetëm për sistemin diell-planet, po për çdo dy trupa. Në rrjedhimin e tretë, zëvendësov vlerat, Lulita. Në vend të mos madhe dhe mos vogël. Mësuese, më thani po vallova pak. E di, ka ardhur halla mbas kaq vitesh. Më than shoqet. Konstantia. Edhe po të mungoje, ishte justifikuar. Është e gjithësishme. U Lugenda. Është e njëjta për çdo çift trupash. Po. Në qoftë planeti ka ndonjë satelit, atëherë duke përdorur rrjedhimin e tretë, si ishte halla? Mund të gjej masën e tij. Hej, që të sollime? Me më të vogër... Genta, ku ka që njëse djetë? Në cilë shtetë? Qetësi? Qetësi, bajza? Genta, që fa shkolle kishtë mbaruar atje? Me më një, masën e satelitit... A mëse ka që në ndonjë ambasadë? A më dhe ti, si kur ka që në OKB ajo? Si dihet, pse edhe ti mund këtë qënë? Shkruajnë formullën. Më plus më, herë të në katëror kombinarë... Po mësë profesionisht me. Me diplomatësi, sa i trash që je. Partizane, kuadër lufta. Vazhdo. Qëfar ka, pëse qënë? Ginta, qëfar ke, pëse qënë? Vej që të lojtë qajmë, Susa. Ginta, qo shonë shpi? Qo, shko që të co. E morën.
kush e mori? Kush e mori, moj mami? Kush e mori? Baba. Erdhe me tha spitalit edhe e mori. Ju i thirët atë atë spitalit. Jo, pse? Po kush i thiri atër? Erdhen vetë. Spitali ishte njoftuar me kohë për ardhin e saj. Baba, ti e di që ajo ishte smur? Po. Atje në ministri ta tha. Po, majbi, po. Po mua pse nuk ma tregove. E që rëndësi, Katanik. Për të kujdes vetë profesor Jubani, por nuk pati asë një përmirësim. Kështu i lidhën pensionin e invalides e luftës. Babane kishin pyetur nëse ishte në gjendje të ambante dhe se çfarë i duhej. Baba i refuzoj shto ndihmë tjetër. Vitin e kaluar vdish nga një infarkt. Edhe unë me mama nuk kujtesëm për ama. Ajo duhet pushoj tani. Profesor, më brëm kam shtruar Margarita Begollin, ish pacientën tuaj, së cilës i keni bërë shërbimin ambulatorën që t'i. Ashtu? Ka një muaj që nuk e kam kontroluar. Më thanë ta për një desari. Profesor, ka një smundit të qudishme. Po, historia saj është vërtet tragike. Në kampin e përqendrimit, ajo pa dyshimi është nështruar torturove së njerëzore. Dhe unë mendoj që ishin pikërisht ato, që u bën shkak për zhvillimin e smundjes saj, që qëndronte tek ajo e fjetur. Kur mbaroi lufta, ajo mbeti atje sepse nuk dinte të tregonte kush ishte dhe nga ishte. Dhe me sa duket përfundoi në një asistencë sociale, si punë azili, ku e majtën si pastruse. Në Shqipëri e dinin çdo. Alo. A po unë jam. Të lutem kartelen e Margarita Begollit. Margarita Begollit. Faleminderit. Nësa duke dikush e ka njohur nga gjuho që ishte shqiptare ose nga gërma e stampuar në kra, dhe ka lajmëruar ambasadën tonë. Pasaj ata shokët e ambasadës e dërguan një klinik psikiatrike, ku e kontroluan, e diagnostikuan, dhe nxorën si konkluzion. Demenc e thell organike e trashëguar. Pra ju mendoni, profesor, se kemi të bëjmë me shkaqet e brendshme të organizmit? Sigurisht. Ajo ka kujtesë të humur. I është shirë gjithë ka një herë për gjithmonë. Bilas, emrin e vetë se mënmen. Me gjitha të profesor, sikur, ta mbajmë sa kohën observacion. Reagon dobët ndaj ambientit. I pëlqen më tepër vetmia dhe arsira. Ka pa gjumësi. Margarita, pam të rego si e ndjen vetën sot. Mirë jam, doktor. Të dhëmë koka? Pa. Ku dhe si të dhëmë? Këtu. Po pasaj. Pastaj, këtu.
E ke patur më parë këtë dhimbje? Nuk më mend, doktor. Pyetjeve të shumta u përgjigje telegrafisht. Sjelljen dhe të folurit e kasit një njeriu të hutuar, plogët. Të dy hemisferët tregojnë për funksionim të dobët. Puna jote për sot, Margarit, është t'i ndash këto si pas njyra. Mirë? Profesore, lexova kartelen e vjetër. Të dhënat e mia përputhen plotësisht me tuajat. Ta përcaktoj mjekimin. Unë kam përdorur lucidril dhe kloropromazin. Dakord, profesor. Megjithatë, them që ka një pikë të errët, si në vëzhgimet tuaja ashtu dhe në të mijët. Pikë të errët? Po. Kriza. Është një krizë me simptoma të çuditshme. Ku ajo përmend vazhdimisht fjalën rrethi. Hiqmani rrethin. Mos kemi të bëjmë me një veprues të jashtëm që ja provokon. Përpara nuk ka pas ndonjë lloj krize. Megjithatë, mund të jenë iluzione, halucinacione. Gjëra të zakonshme për tilla smundje. Dikush i ka auditive, dikush i ka vizive, lloj-lloj manjera. Ajo nuk ka në familje as një cmur psiqik, as në fare fis. E kam gjurmuar hollësisht këtë çështje, pra nuk ka bazë trashëgimie. Po. Profesor, a keni pyetur ndonjë nga shokët e saj të luftës apo të kampit të përqendrimit? Jo. Mos duhet i kërkojmë shkaqet e vërteta të smundjes duke marrë në analizë gjitha periudhat, domethënë luftën, kampin e përqendrimit dhe azilin. Që rëndësi kanë shkaqet, kur pasoja, dhe më thonë, gjenja të smurës është e pandryshushme. E, më fani pak. Ju thatë se atë ditë që e zuri kriza, ajo ndodhe i këtu të këtë dritarja, po? Po, po. Në pjesën veriore të provincës e Kuan Kris, forca shqerimtare... Ju lutem, ma përshkruani me ullësi, si ndodhi? Po si? Ishte në bazdite e dhomë. Aja që ndronë dhe këtu, dhe shikon dhe për jashtë në rrugë. Dë punëtorë, si që saldoni diçka në një shtyrë. Ishte një rëmuje, një salamali, që të zinë dhe koka. Ajo! Ajo! Margarita! Margarita, spate! Re! Margarita! Ice! Ice! Margarita! Margarita! Pushme! Io! Margarita! Hapi deri! Hapi deri na më dijon! Liri, o Liri, urdra që kam? Hajde, Margarita nuk është mirë. Margarita, hape derën moja manë. Margarita, po që farë bërë kështu moja manë si doftohesh? Hajde. Muzi.
mos, Margarita. Liri mbjë dhe qesmi. Hajde. Liri, bëj gati krevatin. Luqi, shpet marim spitalin telefon. Jo, Liri, një makim se më shpet. Uj. Pini kafën, doktor, se ufto fara. Kush ja provokoi krizën? Një deklaratë do rritje dënoi me ashpërsim bërë rrugin amerikan për dërgimin e rrethanëve që bombarduan në kohët e fundit në Amin e Veriu. Deklaratat e kohës se me 24 dhe 25 maj... Mos është forma e ndonjë objekti oval? Shtu them? Edhe fluturimet aeroplanëve B-52 për bombarduar me kërësit partin Deklaratat e kohës e qeveria... Kjo këtu ka qenë? Denoncon energjikisht dhe dënon me forcë do akte kriminale të Shteteve të Bashkuara. Agjencitë e lajmeve njoftojnë për përleshje të reja të forcave shqiptare kambodxiane në agresion afrikan. Nuk punon, doktor, është e prishur. Cili do të jetë rrethi? I lutem, më lejot. Cili do tjetë rreth? Është objekt që i njallë iluzion, apo është alucinacion? A, si thutë? Këtë? Doktor, po të bëj një kafe tjetër. Jo, të falemderit, po që ndrova gjatë. Do të vi prapë. Do kisha dëshirë të takoja në një nga shokët e sajt luktës apo të kampit për qëndrimit. Besu si do më limon. Komanda i luftës armatosur palestinese bërit e ditur se luftës armatosur... Ty ju du të shëroj, Margaritin? Ky qeka për të shëruar vetë? Mama duhet të reguloj nërë. Gjatë 3 ditëve të fundit luftarët e Al-Fatah shkatruan 3 makine izraelite në shtrirën e Negevit dhe në malësinë e Golanit. Më falni. Po më kanë marrë bicikletën. Unë si një nik ta kam shitur, e kisha harruar hapur aty afër shkallëve. Kush është gjendja? Doktori është mama, i kanë marrë bicikletën. Shko. La dy lape, njeri që të marri bicikletën këtu. Ja, atje, ata të qëllë, të bërë të bërë. Ata atje, e? Erdi! Ika ta njëse u bërë bërë, miru pafshë. Miru pafshë. Shkojnë shpitë rëkas, asë njeri. Po ti para njave ishe shumë mirë. Mirë jam. Po ti? Mirë, shumë mirë jam. Po, emrin nuk ta di. Jam Eli. Eli! Ah, Eli. Je shumë e mirë. Ju të gjithë jeni shumë të mirë me mua. Po, unë haroj. Juve ju mba kamen me sa duket? Jo, për nga që i shkoj shpesh në shtëpi. Si e sot? Mirë. Të kam si lërokel të ri. Ua, sa bukure paske për Margarit. Të lumë shënduart. E bëj për ata. Po t'i mosëllot ka i shumë, kur t'i viko agendës atëherë? Këto flokët këshu të regojnë më të bukur. S'prish punë, s'ka gjë. Po, më vjen keq emri nuk t'a mbaj mend. Duhet të përpiqesh, Margarit. Përpiqem, doktor.
po kur duaj të kujtoj diçka, fillon e më dhem koka. Eja prap. Do vi. Eli çantën. Oh, faleminderit. Si ishte Margarita atëherë? Ma përshkruaj. E bukur. Shumë e bukur. Me ato flokët e gjatë, trime e dashur, shumë e sjellshme. Mban mend ti të plagosur ndonjëherë? Plagoset leta, të parëndësishme. Në kokë? Jo. Nuk e mbaj mend se ku, po në kokë e di mirë, jo. Kishte raste kur ishte e veçuar? Pak e utuar, me një farë brengë e mërzie që mundohet të fshinte. Në asnjë mënyrë. Përkundrazi. Qeshte, fliste. I pëlqente humori. Ne rinim gjithmonë bashkë. Si era Margarita nduar ti Gjermanu? Mban mend? Nuk më harrohet bile. Ka qenë operacioni qershorit në Berat. Ne kishim 5 ditë ne që luftonim. Margarita kishte mbetur e plagosur në ngërmadhat e një shtëpie. Unë isëm 3 vjet për ta tërhequr. Partizani që u ofë për të shpëtuar. Për diqë? Jo, plagosë rëndë. Êshtë gjallë. Gjermanët e pandejën të vdekur. Nga një shpërthime dhe unë i humban djenjat. Dërsa shoku tjetër u vra. Jo, faleminderit. Do t'ju shqetësoj prapë. Ishte një kështjellë e vjetër që shërbente si spital ushtarak. Ishin 5 shqiptare në atë kamp shfarosje. 3 nuk u kthyen. Bashkë me disa të internuara franceze, polake dhe jugoslave, punonim lavanterinë e këtij spitali. Margaritën e kishim një nga drejtuese tona. Tjetra ishte polake. Margarita fliste frëngjisht shumë mirë, kishte mësuar dhe ca gjermanisht. Se ne tjerat ishim pakuese fshatare, ose vajza shtëpiake. Margarita që më shkoj, kështë të vazhduar institutin femëror. Thank you.
Vajza për të bërë kontrol mikso. Qishtë e këj kontrol mikso? Na bënin skopi dhe analizat e gjakut. Kishin frik nga në një sëmundje efektive me qenë se punonim në një spital ushtarak. Këto kontrole nuk na bënin për shtypje. Por atë ditë ato dy shoqet nuk u këthën më. Kapoja na tha se i kishin transferuar në një kamp tjetër. Kus na shkon të mendja? Trashëgohesh. Faleminderit. Por kjo histori filloj të përsërit e shpesh. I meni nga një, nga dy. Dhe ato nuk theshin më. Kapo e përsërit e të njëtë një. I transferoj. Sem sa ato do të kenj një fat më të mirë se tua. Në punë. Unë thua se sot korja e grurit filloi edhe në fushat e sektorit të Panajas, do kooperativës bursore të natës. Unë po punoja me Sofin. Sofie Pistulli, ka qenë brigadën e 6. 23.524. 23.524, pse s'përgjigjeshti? Do gati. Më erdhi radha dhe mua tani. Me siguri u transferoj. Jo. Mbasi u çoj në ndonjë vend tjetër. Jo, Eli. Unë ndjej.
janim vetëm vetë. Ne duhet marim vesh pa tjetër ku i qaj. Pushata e korjeve dhe ishirjeve është lidhur edhe me aksionin tjetër për... Pas një orë erdi si zakonisht kapoja. Kërkoj tre veta për të marrë rrobat e palara. Thank you.
dini në rështë. Ne menduam se dhe Margaritës do t'ja kishin marrë gjallë. Dhe trupin do t'ja kishin djegur në furat e krematorit. Por një ditë... Ishte era fundit që e pash Margaritën. Nuk e kuptova, ishte e gjallë apo e vdekur. Qishe kjo kabinë metalike? Po, ishte një si bunkeri i madh. Ishinim kur e ndërtonin në një sallë. Po që kishte aty brenda? Nuk e morët vesh përse e ndërtuar? Çfarë qëllimi kishin? Edhe pas më lart. Ne ndaluan kalimin nëpër atë sallë. Jasht! Jasht! Që kisha rreth rrotull? Nuk të bëri për shtypi asgjë? Po. Kur përkallonim herën e fundit, u penguam në përca kablot gjatë. Margarita. Margarita. Margarita Begulli. Shoqe infermiere. Çfarë ke më shok? Më falni, po desha të di. A është Margarita Begolli kjo? Po, po mos e thrisni se është e smur. Operacioni qershorit. Margarita e Plagosur. Ju të tre. Ti u hodhe. Pastaj ajo predha. Ti e Loroja. Ajo të ka treguar? Jo. Heli dhe Vedati. Doktor. Qëfar i ka ndodhur Margaritës? Mua dojtë me thoni pa tjetër. Unë e kam ditur të vdekur që ishë 25 vjetë më parë. A të duhet të di dhe unë. Se qëfar i ka ndodhur Margaritës 25 vjetë më parë. Sepse ka 2 vjetë që e shkëthyre në Shqipëri me kujtes të humbër.
Ajo është emrin e vetë si mbanë mëndë. Nuk ka shëri. E pare punës duhet të zbulojmë se çfarë ka ndodhur. Ajo duhet shërohet pa tjetër, doktor. Asë një shenjë që do të vërteton dhe goditje nga jashtë, fraktur ose ndërhyrje kirurgjikale. Dëshmitë e grumbulluara deri tani tregojnë se zhvillimi i sëmundjes është shkaktuar nga traumat forta psiqike të përsëritura. As në origjinë, në farefisin e të smurës, deri në tre breza nuk ka patur në një smurë psiqik. Pra nuk ka bazë trashëgimie, as organike. Shoqet e kampit për qëndrimit sjellin disa fakte me interes për ne. Aty disa mjek janë marrë gjatë me Margaritën. I kanë parë kur e nxirrin nga i kabinë metalike si një trup pa jetë. Ç'ishte kjo kabinë metalike që ruaj nga ushtar ku hynin e dilnin vetëm mjek? Ç'bënin ata me Margaritën? Gjithmonë flas sipas dëshmive. Faktet që i parashtruat janë interesante. Bile dhe shtoja, do me thënë se. Por, arri në kufit e një supozimi. Pikrisht, këtu, ku keni arritur ju, duhet fillon të puna kërkimore. Se kam frikë që, pse të pa fundme, që mund sulmojnë punën tuaj deri tanishme, mund të alkundin besimin. Unë, personalisht, pse të afshe. Po jo ndjek me shumë interes. Por, me një lloj pasigurie. Si me ndoni, çfarë mund i kenë bërë Margaritës? Unë dyshoj se mbi të kanë kryer eksperimente. Se çfarë lloj eksperimentesh dhe cilat ishin qëllimet e tyre, këtë nuk kam arritur ta zbuloj ende. Por do të... Unë nuk kam që të shtoj tjetër për punën tuaj. Ky rast, më duket tepër i veçantë. Dhe në mënyrë pavetdijshme e shndruan nga mjek në spektator. Ka shumë spektakël. Faktet që paraqiti këtu Artani më duken shumë bindëse. Dhe rruga që ka ndjekur ai e drejtë. Unë nuk shikoj as pak këtu një spektakël, po përkundrazi, një punë të vërtet shkencore. Më keq kuptuat, nuk më la të mbaroja. E kisha fjalën se Artani deri tani ka arritur rezultate të rrejse në drejtim të metodës që ka përdorur. Kurse gjendja e pacientes ka ngelur pa ajo, pas një përmirësim. Po më tek, thelbi çështjes qëndron tepër i errët. Kush na vërteton tamam? Se të kajo nuk është zhvilluar sëmundja një rrethant të saktuar. Por shkaqet mund të jenë të brendshme, organike. Pa eufori, por edhe pa skepticizëm. Unë jam dakord me profesorin. Gabon, koleg. Unë nuk i bëra asnjë interpretim fjalëve të mia. Megjithatë, po më detyroni të pohoj atë që unë e majta të rezervuar. Unë e kam zili Drishtin. E kam zili për punën e tij. Bukurinë, Eda. Unë ziko. Mbaroj konsulta, Zalore? Mbaroj, mbaroj. Mira, tere, unë po ikis se mos më fenojnë shima. Kam edhe një seminar për nesër. Shko, shko. Hal, ti mos e mërzite? Dhe ja, prap. Pa, më ru pafshim. Zalore, më ru pafshim. Shiko mësimet, me gojtë. Doktor, më falni, të isha ty pyes për konsultën, si dole. Po, bisedojmë këtu apo jarë, se unë jam gati për të dalë. Po, mirë, dalim, së dhe më mbaj t'i bërë. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Hajmo.
Këtë dhimb? Kur prishet moti. Ti je shumë i mirë me mua. Të gjithë jeni shumë të mirë. Pse? Asaj më nuk të ati. Lona, mundohu të kujtos? Lora. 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 Ke fëmi? Kam dy. Një djalë dhe një vajzë. Vajzën e kam të rritur. Pak më të vogël se Genda. Lora. Kam sportiste, luajnë basketbol. Ajdi, Margo. Ja kam dhënë emrin vetë. Margaritë. Më do shumë. Fëmi. Sa të mirë që janë. Aty losin. Unë e shikoj. Të qithë kemi qenë fëmi, Margo. Po të shtë kujtë dhe gjenda fëminia? Ja. Përpiqem. O, nuk mund. Kjo drejtë. Këto më mëllima. Ishte natë. Shkreptima dërbuse trofesë. Ti ishe plagosme dikusht në bandën e kurisë. Ishte natë. Natë? Po, ishte natë. Natë. Bubullima, shkreptima, shiu që... Margarita, çke? Bash. Ta shikoj që n'ke ngritur. Sa duke shmë mirë. Se e kam ardhur t'am gjetur shtrir kurse sot? O, Marko. Sot jam tur një gjithë dhe erda të rinë bashkë. Mëngjes, mëngjes, mëngjes. Eli, pas ke ardhur shpejtë? Si zakonisht. A të kom shien ti me letën? Letën? E më janë dhe bjondër me floka qurele. Aha. E kishe e bërë si kuku. Muse, më të bukur nuk ishte paru gica jam. Ashtu do të stolisa dhe ty, më s'ki mera. Vetëm të johu. E kam thënu, vetëm ti do të bësh një. Lore, më zaha. A, mu i Margo, nuk e mërë me menë se sa nuse kam bërë këtë javë. Djelen që kalojnë Tiranu bërë 400 dasma. Që se pishu mështi? Apo e kemë zetë? Ua, wow, s'paske faj kjo t'përvëlloka. Pa më thuaj se e kalove ti. Më hemi. Ishte Lorel? Po Genta erdi?
Do gjo po deshe prap më thuaj. Shkoj vetë në kuzhinë dhe e marr. Sa kohë e bukur sot. Tamam për shëtitje. Dalim bash. Duhet të bëjmë një. A tje. Luaj në fëmijë. Kur të duash të ikë në zjerëll? Shkej. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më erdhi një telegram nga shtëpia, duhet nisem nesër. E preva dhe biletën e autobusit. Kush e di se e kanalin. Do ikesh? Po, nesër. Po ti mos u mrzit. Do të kthehem prap. Ja ke dhe Elin këtu. Po po, mua këtu më ka për ditë. Ishë mirë, Margarit? Pse më sotë këtë? Të ikë. Do dalë. Do të shofim një film dhe pastaj do të ikë. Ty të pëlqinë të me në televizor. Hajde. Hajde pra. Hajde ullu këtë. Doktor Gati? Filon. Vjosa, filoje! Goditit të vazhduan... ...dersa më në apshikë. Isha moj me Repovija, por numri 99000, 900, fili 96. Unë nuk do t'isha më ndërplepi, por numri 100000, 500, 6, 6, 6. Unë nuk do t'isha më atë dhe Dakau, Auschwitz. Vetëm në Mauthausen kishte 20,000. Farka, doktor. Mos u shqetësoni, është smur. Hall. Hall. Të lutem mjaft më, doktor, se nuk e shoh dot në këtë gjendje. Hall. Ju e dini që do ndodhte kështu, pse e vët këtë? Ju po torturoni atë. Hall, nuk e lëmë në spital, do ta çojmë në shtëpi. Të lutem, më ndihmoni. Në asnjë mënyrë. Ajo duhet të qetësohet. Hall. Rrethi. Hall. Rrethi është një burim i fuqishëm në dritë. Ja, kush e ka shkaktuar krizën.
Margarita, Rita! Rita! Zote, da. Ku po shkon? Në shkollë. Margarita? Po. Të pëlqen? Shumë. Merë, është për ty. Faleminderit. Mirë pafshim. Margarita. Nuk e di. Doktor, ajo nuk është në dhomë. Ku ka vajtur? Mos ka hyrë në dhomat e tjera. Ka marrë dhe rrobat me vete, duhet ke dalë jashtë. Ajo s'ka lëvizur ndonjëherë, ç'të ke shkrepur sot? Vera! Urdhro. Ku ka shkuar pacientja dhomës së parë? Atë po kërkoj dhe unë, doktor. E kishin parë tek porta. Keni. Jo, nuk kam asgjë. Pak më parë bisedova me zëvendës ministrin dhe e vura ndjeni për konsultën që të organizojmë sot. Ai shprehu dëshirën që të merrte pjesë. Profesor, a ka mundësi ta shtymë konsultën? Pse po, unë e lajmërova për orën 12. Mos i filloj prapë kriza. Jo, ka ikur. Dhe qëndroni akoma këtu? E kërkova kudo, po nuk e gjeta. Lajmërova dhe policinë, në shtëpi shkolla, në universitet e Kembesa. Bravo, bravo. Pas keni vënë alarmin gjithë qytetin. Pse s'lajmërohet edhe zjarë fiksat? Kur ka ikur? Në mëngjes. Tani është ora 11. Në 12 e dua këtu. Gjeje ku duash. Nisë të gjitha autoambulancat ta kërkojnë. Alo? Një minutë. Po? Po? E keni shtëpi? Me këpo flisni? Me gendën. Veç kujdes, se është shumë e nervozuar. Mirëdita. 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 Margarita ku është? Pa pushon. Ashtu? Gjeta, të lutem një gotë ujë. Faleminderit. Profesori tha se do të vinte vetë. Ne e prisnim. A, profesori. Margarita, e gjeti vetë shtëpinë? Po. E shikoni sa mirë? Shumë, shumë mirë. Çmirzeza, doktor.
Ju knaqen që e bret poshtë e larë rrugët në atë gjendje? Knaqen. Vërtet knaqen. Margarita nuk e ka dëgjuar ai sa mendoi aftësinë e orientimit. Ajo e gjeti vetë shtëpi. Kështu thatë, apo jo? Po. Këtu e zuri kriza për herë të parë. Ju thatë se ca punëtor po sardonin tek një shtyllë. Ishte muzkë. Saldatrice. A e dini se kush ja provokoi krizën e rrethit? Drita e fortë e saldatricës. Pra gjithmonë burimi i fortë i dritës. Mund ta zgjoj Margaritën se në orën 12 kemi konsultën. Do të vi dhe zëvendës ministri. Jo, doktor, hallën do ta mbajmë në shtëpi. Edhe mjekimet, si gjithmonë do t'ja bëjmë këtu. Sa ishte në shtëpinë nuk e linë vetëm as te dera, e jo ma në përrrug. Aq më tepër tani mas vdekjes së tim shoqi. Pikërisht tani ajo ka nevojë të dalë. Do të bëjmë konsultën dhe do ta merrni në shtëpi. Më vjen keq që nuk më besoni. Bëni gabim të madh po të mendoni se vetëm ju e doni Margaritën. Vetëm ju kujdeseni për të seriozisht. Më vjen keq. Bo, ora 12, konsultë. Atëherë miru papshim. Miru papshim. Më vonë do vim dhe ne. Atëherë fillojmë. Urdhëroni ju lutem. Ulu këtu. Qoj një dhomë, lutë. Jam i mendimit dhe kjo është ende hipotezë se mbi të sëmurën janë kryer eksperimente me qëllime të errta që ne nuk i njohim. Si për shembull eksperimenti me burimet e fuqishme të dritës, siç e patë edhe vetë, dhe për cilën ju informova hollësisht. Kjo hipotezë mbetet si e tillë, ende pa vërtetuar asgjë shkencërisht. Pacientja reagon ndaj burimit të dritës. Dhe përmend këtu diçka në formë të iluzionit apo të halucinacionit. Edhe sigurt ta besonim se ndaj saj janë përdorur elementë nxitës të jashtëm si drita apo droga të ndryshme, përsëri lind pyetja. Për sa kohë do të prishej funksionimi i proceseve biokimik në tru? Shkencërisht për disa muaj. E shumta për 2 vjet, po jo për 20 e ca vjet. Artani ngre këtu hipoteza, demonstron përpara nesh për të na bindur, por po, qartë. Ti shmendim ke, bjeri shkurt. Unë besoj në shkaqe më të thella, të brendshme, organike. Nëse mund të fjetur që është zgjuar në rrethana të caktuara. Po jo, profesor. Shmendim keni. Artani e shtron mendimin si hipotezë. Apo jo, Artan? Dhe nuk pretendon se u arrit gjithçka. Sepse është në vazhdim të punës ti. Kështu që për rezultatet e arritura duhet përgëzuar. Faktet janë këkëfort. A për hele të besoj. A me një... Pse të afshet, them drejtën kam e lunë. Edhe unë du dhe besoj. Por ato faktet e tjera nga praktika shkencore botërore, i thonë gati 25 vjetë, dhe pacienti e vazhdon të vuaj nga kujtese shkatruar, pas një përmirësim. Kujtese dëmtuar? E shkatruar. Mos i zmalloni gjërat. Këtu nuk flitet për një kujtese shkatruar, po për një kujtese dëmtuar. Dhe sigurisht nuk është e njëjta gjë. Shembull për këtë është që pacientja nuk harroi gjuhën. Natyrisht. Vitet që ajo kaloi në një vend të huaj, në një azil, larg njerëzve të vet, kanë ndikuar shumë. E përsëris, ajo nuk harroi gjuhën e vet. Dhe ky është një fakt që na bën të mendojmë që smundja e saj nuk është e lindur. Ne rastësisht zbuluam njërin prej shkaqeve të smundjes. Bombardimin me dritë fuqishme, por kjo nuk do të thotë se nuk ka edhe mjete tjera që janë përdorur mite.
të cilat i mund të kyqura në kujtesën e saj të dëmtuar vetë pacientja. Pa shok, si thoni, në qofë se është nevoja të qojmë mjeshtë tjetit për mjekim, të qojmë. Ka klinika psikiatrike që janë shumë të njohura në Evropë. Unë jam dakord me mendimin e profesorit. Pacientja ka kaluar 25 vjet në një shtet të huaj. Asaj ka munguar komunikimi, ngrohtësia njerëzore. Jam i mendimit se kujtesa e saj mund të përtërihet këtu dhe vetëm këtu, mes njerëzve të saj. Ajo këtu ka lindur, është rritur. Këtu ka historinë. Këtu janë njerëzit që e kanë njohur dikur dhe që e mbajnë vazhdimisht në impresionin e kujtimeve. Unë shikoj shenja përmirësimi. Ndoshta edhe vetë kriza që u shfaq para disa kohësh, është si të thuash një lloj trokitje kujtesës për të zgjuar. Vatrat e trurit trokasin që të zgjohen. Të vërtetojnë veprimet e pacientes gjatë kohëve të fundit, si njohja e mjetit torturës, që është drita, ikja nga spitali, vajtja në shkollën e vjetër, kthimi në shtëpi, të gjitha këto veprime të çojnë pikërisht te ky konkluzion. Kujtesa e saj e dëmtuar po jep shenja zgjimi. Me këto veprime ajo në heshtje na bën thirrje që t'i ofrojmë stereotipin e jetës, domethënë jetën e përditshme, komunikimin, ngrohtësi njerëzore. Unë për veten time ja ndërpreva ilaçet. Për sa i përket pyetjes se çfarë eksperimentesh kanë bërë mjekët nazistë me Margaritën, siç tha profesori, ato i mban të kyçura në kujtesën e saj të dëmtuar vetë pacientja. Por nga supozimet dhe dhënat e pakta dokumentari që kemi, mund t'jen kryer këto eksperimente. Ky është profesori psikiatër Klaus Weber. Ka ardhur në spitalin ton me urdhër nga lartë. Do të kryej disa eksperimente shkencore. Caktoheni për të punuar pranë tij si asistent. Që sot jeni në urdhët e profesorit. Qetso. Eksperimenti im do të bëhet mbi kujtesën e njeriut. Ata që shumë shkencëtarë në botë kanë frikë të përmendin. Si t'u shpjegoj? Se këtu nuk ka marrë se vizatimet anatomike të trurit. Ja. Të supozojmë për një moment se kufit e shteteve, malet, lumenjt, rrugët, qytetet, janë korja e trurit. Unë dua që të funksionojnë ato pjesë që na interesojnë ne, kurse pjesa tjetër të fshihet. Kujtesa është baza e veprimtarisë mendore. Po të flasim në gjuhë të figurshme, nga tre kohët e foljes, duhet të mbajmë vetëm një, të tashme. Kurse të kaluarën dhe të ardhmen, të fshim ose të frenojmë. Që të mbashtë në nështruar një kom, duhet të azisosh. Romakët për të mbajtur të kushtuar Kartagjenën, e rënuan. Që të mbashtë në nështuar njeriu, duhet t'i azgjësosh kujtesën. Dhe këta, do t'a bëjmë pandërryrje kirurgikale. Shkruaj, emrin tënd.
Va ishë një morë. Gati. Ka një rënje të ndjeshme të ruazave të bardha të gjakut dhe të tensionit arterial. Gjithashtu, zvoglim të kosë ka agullimit të plazmës gjakut. Shumë mirë. Shkëlqyshëm. Rezultatet që prisnje. A nuk jo thash se një goditje jashme jo fiziologike do shkakton të pa tjetër reagime konkrete në organizm? Perin e ka kryuar Zoti vetë, dhe e dini pse, nga dashuria e tij për njerëzit. Omerit e Kiliada thotë se Akilin, Tezeon dhe shumë nga sundimtarët e lashtë, ja dhanë centaurit Kiron që t'i rrit dhe t'i edukoj. Të kesh si mësus, dikë, një gjysmë kafshë, gjysmë njeri, do të thotë se një pushtus duhet të ditë përdorë si njerën ashtu edhe natyrën tjetër. Njëra pa tjetër nuk mund të zgjatë shumë. Dhunën duhet ta vesh në mënyrë që të mos kesh frikë nga këmarrja. Mbaj shënim. Do t'i bëjmë për ditë bombardime me dritë, zhurm dhe korrent elektrik. Të mbajt në dhomë izolimin e errësirë të plot. Për ushqim vetëm ujë. Thank you.
emrin tënd. Se do t'jap një si arriq. Po flet? Jolla, thire që këtej me emër. Pra thire. Margarita. Margarita Begolli. Urdhroni, doktor. Më thirët? Si ke qenë mirë? Mirë. Keni dalë shëtire me gjendën? Mirëdita. Mirëdita. Ku je, doktor? Ke ditë që nuk je dukur. Sot do të mbajmë për drek. Do kesh rast të provosh byrekun që po i bëjmë bashkë me Margaritën. Mjaft, mama, se do të qëndroj. Surpriza s'ka mbaruar akoma, Arta. Hau. Të lutem ulu edhe shkruaj ato që mësuam bashkë. Sukses. Pa shemërim, doktor. Ma kam suar gëmta. Ha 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 ha!